Në faqen e parë të fakturës janë të grupuara të dhënat për konsumatorin, të dhënat e fakturës, si dhe në mënyrë transparente janë të treguara konsumi në denar dhe kilovator, si dhe në tarif të lartë dhe të ulët. Më poshtë shihet diagrami i cili shpjegon se sa përqindje dhe ku shkojnë parat të cilët i paguajmë ne përmjet fakturës së energjisë elektrike.